një dashuri e humbur në errësirë. Ajo ishte 17 vjeç dhe dashuronte me gjithë shpirt. Ai ishte 20 dhe e vlerësonte dashurinë e saj, por kur nuk ja tha me fjalë. Ajo e donte aq shumë sa do të falte gjithçka për të, ndërsa ai mbante një sekret që nuk guxonte ta ndante me të. Vajza i dhuronte gjithë dashurinë, ndërsa ai qetësinë e kërkonte në një tjetër botë, tek droga. Ajo nuk e kishte kuptuar, nuk e kishte vënë re. Ai e fshihte mirë, por shenjat në trupin e tij një ditë e tradhtuan. Kur ajo i pa, gjithçka u thye brenda saj. S'është e vërtetë, i tha ai, duke u përpjekur ta mashtronte edhe një herë. Mos i beso syve, më beso mua, sepse të dua. Por ajo, me lot në sy, u largua. Nuk mund ta pranonte atë që kishte zbuluar. Ai e ndoqi, duke ju lutur ta dëgjonte, por ajo vetëm vraponte. Kujdes, thiri ai. Një makinë u shfaq me shpejtësi, një përplasje, një klifmë. Kur turmat u mblodhen, ajo ishte shtrirë për tokë. Ai u gjunjëzua pranë saj, i tmerruar. Pëshpëriti ajo mes dhimbjes, sa e vështirë qenë ka kjo jetë të